Zot Indika, 13 vite më parë, në 21 janar të vitit 2011, juve ju vran nipin tuaj, Alex Nikën. Si fillim, a mund të di si kanë qënë këto vite për ju, gjithë këto vite, 13 vite? Po, dëshpërim lotë për vëdësi 13 vjetë, po lotojmë që fitojmë të drejtën familjarët e Alexit, ajzët e Alexit, motrat, prindit e Alexit. Kjo është natyrshme. Por, ne në ashtësojnë shumë, ndërë gazetare që këto analistët të ujë, ose ishë punojësit e Ministrisë Brëndshme, të kohës kur ishte kryeministër dhe Ministri i Brëndshëm, Luizim Basha, bënë gjitha përpjeket për të justifikuar vrasjet që këndon. Jo hyni këtu, doli atje, jo ligji kështu. Kjo është e vërtetë. Vrasje shtetërore. Nuk justifikova, përdorusit e armëve nuk i justifikova, të lutëm. Jo,